Një ditë pas bardhjes së vendimit të gjykatës së Tiranës që dënoi me një vit burg për kallëzim të rrem, ish deputetin e Partisë Demokratike Ervin Salinji. Përmes një deklarate për media, Salinji akuzoi gjyqtarin se ka marrë një vendim politik në mungesë të provave. Salinji deklaroi se vendimi është një kopje e konkluzioneve të prokurorisë, ndërkohë që nuk citohen pretendimet e mbrojtjes. Dje në ditë pushimi, gjyqtari i partisë nëpërmjet zëdhënësave të rilindjes ka shpërndar vendimin e gjykatës me të cilin, siç e kemi thënë dhe siç edhe e pat apo e shihni, nuk ka asnjë provë edhe asnjë fakt. Vendimi i Gjermenit i shkruar nga partia është vendim politik. Fjalë për fjalë pretenca që dharama pas publikimit të skandalit Xhafaj. Ish deputeti demokrat akuzoi gjyqtarin Artan Gjermeni se ka falsifikuar faktet sa i përket dosjes ku implikoi edhe vllai ish ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Po me falsifikim, prokuroria dhe gjykata nuk kanë çuar materialin brutor për akt ekspertim në Britaninë e Madhe, por kanë çuar një material të falsifikuar të marrë pa asnjë element procedural. Falsifikimi fakteve është dhe konsiderimi si fakt i asaj që audiopërgjimi është realizuar në datat 14 dhe 15 janar 2018 si pas dëshmisë vetme të bërë nga dëshmitari sa juar Alizoti. Vetë deklarimet e Alizotit që janë e vetëmja bazë e këti fat këti dhe e vetëmja bazë e ku është mbështet dhe në arsyetim gjyqtari, bie ndesh me tabulatet e telefonave të ti dhe të Albert Veliut. Krahas dënimit me një vit burg për ish deputetin Salinji, gjykata dënoi me 3 vite e 5 muaj burg Albert Veliun, i cili pritet të ekstradohet nga Belgjika. Me 2 vite burg u dënua dhe Fredi Alizotim.